Miq dashun, po vazhdon izolimi i Kosovës, do thoshte opozita. Presidenti Osmani sapo na njoftoi që Bahamas e ka njohur pavarësinë e Kosovës, shteti 121. Do thotë 121 vende e njohin Kosovën sovrane, me kufi jo te ura e Ibrit, po atje nalt. Atje ku e kemi qu tash vonë. Kështu që veç të izolohemi në këtë mënyrë, shumë mirë është puna, veç të prishemi kështu me Amerikë, të nënshkru kontrata, marrëveshje çdo ditë me ta, edhe veç të prishemi kështu me Evropian, duke na heq masat e duke u pajtu ata e na që punët e kryme në veri kanë qenë absolutisht nevojshme edhe janë tregu suksesshme. Atëherë, është gati krejt e panevojshme me rikujtu që me datën 28 dhjetor, lista 116 është adresa vetme ku njohjet, konsolidimi, forcimi vazhdojnë e marrin jetë edhe ma shumë dhe 47 që këtu prezent si adresa drejt një kandidati për deputet të besueshëm, të pathyshëm, të guximshëm, edhe zëri i Kosovës serioze e i qytetarëve të saj në parlament. Faleminderit shumë.